Të nderuar shikues, në Ditarin e orës 13 do të ndiqni. Rasti i Kavajës, malësisë së madhe, por edhe hyrja e një efektivi të FNSH-s në Fakultetin Juridik të Shkodrës ka ngritur në protestë studentët. Stop dhunës, prostitucionit dhe përdhunimit ishte thirrja e tyre, ndërsa kërkuan që në ambientet e fakulteteve të ketë më shumë kontroll sigurie. Lulzim Basha nga Burreli bën thirrje për protestë masive. Pas gardhit të policëve të keq paguar, do të keni hajdutët në qeveri. Në referendumin më të madh popullor. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, por i takohemi me Ditarin e orës 13 drejt për drejt sërish këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim, gjithashtu do të informoheni edhe për tema tjera si këto. Haradina i shpërfill para lajmërimin e Shteteve të Bashkuara, taksat ndaj Serbisë nuk do të hiqen deri në njohjen e pavarësisë. Më herët, 3 zyrtarë të lartë amerikanë kërcënuan me masa të reja kundër Kosovës nëse tarifat nuk pezullohen. Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev kandidohen zyrtarisht për çmimin Nobel të Paqes. Emrat e 2 kryeministrave u propozuan fillimisht nga disa grupe të Parlamentit Evropian për kontributin e tyre në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve shumë vjeçare për emrin. Zgjedhja në organin më të lartë të futbollit evropian pavarësisht një tjetër letre anonime, Armand Duka zbulon për A2 CNN prapaskenat para zgjedhjes në ekzekutivin e UEFA-s. 1/3 e akullit në Himalaje do t'jetë zhdukur. Deri pas shumë vitesh, studimeve raportojnë se pas një dekade poli 3 i planetit do të humbas 30% të akullit për shkak të ngrohjes globale dhe ndotjes së ajrit. Të nderuar shikues të ekranit A2 CNN, me zhvillimet e minutave të fundit, si zakonisht do ta nisim edhe hapësirën e sotme informative. Do të jemi drejt për drejt në këto momente në një aktivitet ku aktualisht po prezantohet raporti i Policisë së Shtetit në bashkëpunim me Guardia di Financën italiane në luftën kundër kultivimit të kanabisit në vend për vitin 2018. E ndjekim për pak momente. Është fjala e ambasadorit të BE-s Soreka. Konfiskimin e aseteve kriminale. Parimi ndiq paran është thelbësor për të ndërprer aktivitetet e krimit të organizuar, por sekuestrimi duhet të ndiqet nga vendime përfundimtare të konfiskimit të aseteve kriminale. Askush nuk qëndron mbi ligjin. Pavarësisht emrit të tyre, funksionet apo pasurisë, por kultura e imunitetit dhe mbrojtjes që ka dominuar për shumë kohë ka filluar të ndryshojë, kjo kryesisht në saj të reformës në drejtësi dhe krijimit të një gjyqësore të pavarur dhe profesional dhe institucioneve të prokurorisë. Dhe rezultatet e sotme të luftës kundër kanabisit, kultivimit dhe trafikimit të kanabisit natyrisht që do duhet të mirëmbahen dhe të ruhen edhe në muaj dhe në vitet në vijim, sepse droga në fakt janë një kërcënim që ndryshon nga hera dhe me elemente shumë thjesht dhe janë pikërisht këto rrjete të cilat janë polikriminale dhe dinamike dhe delokalizimi i kultivimit dhe i diversifikimit të drogës përfshirë kokainës që kontrabandohet nga krimi organizuar janë sfidat e reja. BE-ja do të vazhdojë të asistojë Shqipërinë dhe në këtë rast edhe me anën e Italisë dhe me Italinë të luftohet pra trafikimi i drogës dhe të mbështesë zhvillimin socioekonomik në ato komunitete që janë prekur nga ky fenomen. Si vjet fillon një kontribut shumë domethënës. Kemi ndjekur drejt për drejt një pjesë të fjalës së ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, në aktivitetin ku aktualisht në momentet që po flasim prezantohet edhe raporti i Policisë së Shtetit dhe Guardia di Financës italiane për luftën kundër kultivimit të kanabisit në vendin tonë për gjatë vitit 2018. Është momenti ne të rikthehemi të tjera informacioneve duke mbetur tek zhvillimet politike. Lulzim Basha lëshoi tone të forta nga Burreli për protestën e 16 shkurtit. Pas takimeve nga qyteti në qytet me banorë dhe tregtar të ndryshëm, Kreu Demokrat ritheksoi ditën e sotme se në datë 16 shkurt fjalën e kanë qytetarët, duke u kujtuar edhe skenën e protestës, qytetarët në shesh, gardhi i policëve dhe godina kryeministrore. Ndiqni mesazhin që lideri i opozitës përcolli 3 ditë para protestës. Ndaj letë mrihemi të gjithë bashkë të shtun, letë vërshoj sovrani në rrugët e sheshet e Tiranës të shtunën në orën 11
në referendumin më të madh popullor që do t'japi fund kësaj qeverie bandite. Të shtunën miqtë e mi. Të shtunën miqtë e mi, mos harroni. Në anën tjetër të gardhit të policëve të keq paguar, të tradhtuar dhe të poshtruar. Në anën tjetër të gardhit policëve është hajduti, është krye hajduti që është kapur duke vjedhur parat tuaja, taksat tuaja, votat tuaja. Dhe në anën tjetër është shumica dërmuese e popullit shqiptar që është vjedhur nga kjo qeveri. Ndaj të shtunën më shumë se çdo ditë tjetër, bota e ka kuptuar do ta shohë se ku e ka katandisur shtetin Edi Rama. Ndërkohë, vetëm 3 ditë para protestës paralajmëruar nga ana opozitës, kryeministri Edi Rama i dërgoi një mesazh kreut të PD-s Lulzim Basha. Rama thotë se protestat dhe çadrat janë pretekst i radhës për t'u takuar me të. Rama foli edhe për kandidimin e Pierre Ndreut në krye të Bashkisë së Lezhës. Opozitë që vjen në parlament për të treguar muskujt, për të treguar forcën, për të kërcitur dhëmbët, për të dalë, për të bërë skena fizike, për çfarë jemi? Si jemi Federata Mundi, s'kemi dalë atje të tregojmë se kush është më i zotit të tregoj muskujt apo kush është më i zotit të shaj tjetri më shumë. Se unë nuk kam pa një shqiptar që thotë nuk më takon ajo që kërkoj. Unë se kam taku akoma një shqiptar që thotë kjo s'më takon. Çdo shqiptar kërkon gjën që kërkon thotë më takon. Ti shif Lulin, s'ka fituar si palë zgjedhje thotë më takon pushteti. Edhe du pas zgjedhje thotë, e kupton? Luli është jo, e kanë fjalën që shive. S'ka fituar një palë zgjedhje thotë më takon pushteti dhe du pas zgjedhje. Tash çfarë i bësh? Edhe ai shkruaj platforma për 10 ditë t'japin përgjigje. Protesta e 16 shkurtit nuk është ultimatum vetëm ndaj Edi Ramës, por edhe ndaj opozitës, deklaroi kryedemokraciani Ardh Ndoka i ftuar në Ditarin e mëngjesit. Sipas tij, qytetarët janë të revoltuar dhe do ta surprizojnë Edi Ramën, ndonse përjashtoi mundësinë që protesta të degradojë deri në dhunë. Sot jemi në një rast unikal që gjithë grupet e interesit kanë kërkuar në mënyrë permanente që të kemi një datë përfundimtare që ta mbyllim përfundimisht historinë e drejtimit të vendit nga zoti Rama. Pra është një ultimatum edhe për opozitën. Ne kemi dëgjuar edhe për balljen e Bashës që mos na thirrnin në protestë për tu larguar pa rezultat. Pra qytetarët e kanë ndarë mendjen, po diskutojmë se do të jetë një protestë agresive, do të jetë një shfryrje totale e atij dufit akumuluar. Agresive flasim për dhunë apo për shpërfaqje të pakënaqësisë së tyre, revolt në rrugë? Detyra roli i opozitës është për ta menaxhuar sa më mirë që mos ketë akte dhunje, mos ketë djegje, këto nuk i interesojnë asnjë njeriu, por se do të ketë surpriza edhe për vetë zotin Rama, edhe këtë premtim që ne patëm shpresë se do ta mbajnë, që ai kur t'i mërzisin shqiptarët të largohet, edhe një premtim tillë nuk e mbajti. Në këto momente të nderuar shikues, do të jemi në një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Ermal Hasimia, politolog, i cili do të ndajë me ne disa qëndrime të tij. Zoti Hasimia, përshëndetje dhe mirë se vini. Faleminderit, përshëndetje. Zoti Hasimia, para se ta proklamonte si ide të saj në opozita, vendi dukej se vetë se kishte hyrë në një stim protestash, nga njëra të tjetra pavarësisht rezultatit dhe ecurisë së tyre. Sot kur opozita tashmë po përgatitet për një protestë me kauzat e saj, si u duket vendi dhe gatishmëria, reagimi qytetar që pritet të jepet si provë ditën e shtunë? Kam shtypjen që një pjesë e mirë e qytetarëve janë të ftohur nga politika dhe jo vetëm me qeverinë, por në fakt edhe me opozitën. Dhe rrjedhimisht nuk është situata më e mirë. Domethënë dëgjova atë që tha zoti Ndoka më përpara, dhe është interesante se me vërtet kësaj radhe ja vlen ta citosh edhe zotin Ndoka, që në fakt është test edhe në një farë mënyrë edhe për opozitën. Por është test të cilin opozita nuk më duket deri në këtë moment që e ka marrë përsipër të realizojë siç duhet, sepse nuk kanë thonë vetëm të dalurit në protestë dhe të presësh tashti që për pjesëmarrje e njerëzish zoti Rama të ndryshoj ose të largohet nga pushteti.
Largimi nga pushteti bëhet me zgjedhje natyrisht, dhe ajo që i duhet opozitës në këtë moment është që protestën ta shfrytëzojë në fakt për treguar se ka mbështetje masive nga njerëzit. Por njerëzit më duken pak të ftohtë, me thënë vërtetën, sepse kanë përshtypjen që një pjesë e mirë e tyre kanë dyshime jo vetëm ndaj qeverisjes, por edhe ndaj opozitës. Domethënë nuk mund të pretendosh të marrësh pushtetin në Shqipëri sot thjesht sepse u mërzitëm me këta që kishim dhe tani do duhet na hapni radhën neve. Opozita ka një detyrë shumë të madhe përpara që të krijojë besueshmëri tek njerëzit, nuk mjafton thjesht organizimi një proteste, por duhet të krijojë besueshmërinë, do duhet të bindi që ajo ofron si alternativë është thelbësisht ndryshe në raport me atë çfarë ofron qeverisja e sotme. Alo? Zoti Jasimja, duket shpesh që edhe opinioni publik, siç e tha dhe ju, është i dekurajuar dhe i zhgënjur nga të dyja palët, si nga opozita ashtu edhe nga mazhoranca e cila ka dhënë disa prova të vetat. Por ku është gabimi i opozitës në këtë moment? Cila duhet ishte strategjia ndryshe sipas jush, e cila ndoshta do të rriste kurbën e besueshmërisë në këtë moment delikat? Mendoj se është një rresht problemesh të pazgjedhura, që me largimin nga pushteti në 2013, opozita akoma nuk ka kryer një proces pastrimi të vetin, një proces të rivendosjes së dinjitetit të saj, të integritetit moral me gjitha. Shqipëria ka ardhur sot në pikën më minimale të mundshme të kërkesave që duhet ketë një qytetar. Ne sot nuk po kërkojmë thjesht të bëjmë dallime midis programeve të ndryshme politike, ideve të ndryshme pikpamjeve, ne kërkojmë gjën më bazike të mundshme sot Shqipërisë si qytetar të gjithë bashkë. Thjesht që të mos na vjedhin kaq sa na vjedhin, ose mos na vjedhin fare, po kjo do të ishte pastaj fantashkencë në kushtet e Shqipërisë. Do njerëzit sot nuk është se vrasin shumë mendjen se kush po qeveris, çështjen e kanë thjesht kush do na vjedhin më pak. Tingëllon shumë cinike kështu si e them, po kështu është realiteti, mendoj, sepse mendoj që shumë shqiptarë shohin në të njëjtën mënyrë. Do të thënë nuk është më as çështje programesh siç ka qenë në 2-3 zgjedhje të mëparshme. Në këtë betejë për krijimin e besueshmërisë, për krijimin e bindjes tek njerëzit, që nuk do të ketë vjedhje, abuzime, korrupsion, siç ka aktualisht, mendoj që opozita ka ende punë për të bërë, një pjesë e njerëzve shohin me dyshim premtimet e opozitës për të qenë thelbësisht ndryshe nga pikpamja e integritetit moral. Kurse kjo pjesa e programit pastaj fatkeqësisht, pavarësisht do duhet ishte shumë e rëndësishme, në momentet aktuale mbetet pothuajse dytësore, sepse njerëzit një problem madhore që ka Shqipëria sot është zhvatja, rrjepja e qytetarit e sipërmarrësit në gjitha fushat e ndryshme. Zoti Jasimja, në këtë moment që duket pothuajse shterp për alternativat politike e qytetarët që mund të zgjedhin përveç mazhorancës dhe opozitës, si ka mundësi që vendi nuk po prodhon një subjekt tjetër, një forcë tjetër politike, e cila ndoshta mund të jetë një alternativë më e pastër, më e besueshme, edhe domosdoshme, pse jo? Sepse vendi meriton këta politikanë që kemi, përgjigja është mizore, brutale, por është shumë e thjeshtë. Njerëzit që ne kemi pushtet nuk janë aty të imponuar nga dikush tjetër, janë sepse janë votuar nga shqiptarët. Një pjesë e mirë e shqiptarëve funksionojnë në bazën e logjikës klienteliste, një pjesë tjetër thjesht nuk votojnë, nuk marrin përsipër të votojnë. Një pjesë me të drejtë nuk shikojnë asnjë lloj dallimi midis partive të ndryshme politike, dhe kanë edhe ata pastaj në fund që e shesin votën, sepse dallimi midis politikanëve të ndryshëm për ata është thjesht 20 euro, 30 euro. Kjo është situata, domethënë në çdo vend të botës, një qeverisje më e mirë vjen atëherë kur njerëzit nuk e tolerojnë vjedhjen. Por vjedhja, korrupsioni, gjitha këto fenomene problematike sot nuk ndodhin sepse është një grusht njerëzish që i bën në mënyrë të fshehtë. Sot vjedhja, korrupsioni bëhen hapur, i shikojmë ditë për ditë lajmet se çfarë ndodh dhe njerëzit nuk reagojnë, njerëzit në një farë mënyrë kanë pranuar, madje një pjesë e tyre thjesht kthehen në pjesë të sistemit duke e rigjeneruar qëndrueshmërinë e këtij lloji sistemi. Zoti Jasimja, ndoshta është momenti për të punuar në ndryshimin e kësaj mendësie dhe ndryshimet në shtetet demokratike vijnë nga bota akademike. Ka pasur një reagim edhe nga zoti Rama pikërisht për protestën e cila pritet të ndodhë ditën e shtunë. Tha se çadrat, stinat e protestës të iniciuara nga opozita bëhen vetëm për të riafruar me zotin Rama. Zoti Rama është në një pikë ku ndjehet relativisht rehat. Mendoj që tallet pak a shumë me situatën, tallet edhe me opozitën ndoshta. Është mendoj një qëndrim i një personi që ndjehet i sigurt në lëkurën e vet, në situatën në cilën është. Këtë ndoshta mund të japin të lloj sigurie gjendja,
ndjenja e kontrollit që ka mbi gjërat, ja lejon vetes që të shkojë edhe në këtë lloj drejtimi. Më thatë se është i hidhur megjithatë sa më afër realitetit të qëndroj me diskutime aq më mirë për ne dhe për opinionin publik. Për fund, a duhet presim produkt nga protesta e së shtunës, pavarësisht se ju më folët për një lloj dekurajimi nga palët? Unë mendoj që protesta në vetvete thjesht mund të shërbesi një lloj valvule për shkarkimin e zhgënjimit që kanë njerëzit, e mlefit të brendshëm nga gjithë këto vite ke qeverisja, dhe nuk po flas vetëm për vitet e zotit Rama, po kryesisht për këto vitet e fundit të zotit Rama, por mendoj që nuk është se do t'japi zgjidhje konkrete. Zgjidhjet konkrete këtu fatkeqësisht janë afatgjata, nuk ka ilaç magjik ose shkop magjik që ta zgjidhë situatën brenda ditës e brenda natës. Sepse nuk ka asnjë arsye në botë pse zoti Rama duhet t'japi dorëheqjen ose të ikë nga pushteti thjesht sepse po bëhet një protestë sado e madhe që tjetë ajo. Nëse kjo gjë do të vi përmes votës. Dhe në fakt ndryshimi përmes votës është ndryshimi më i sigurt. E keqja është në Shqipëri, pastaj problemi i votës është problem tjetër, sepse dalin dhe votojnë po të njëjtët njerëz në fakt që kanë votuar dhe zotin Rama në pushtet. Edhe mbas pakënaqësive të ndaja të mandatit parë, njerëzit përsëri votuan, e kanë bërë këtë gjë edhe më përpara, e kanë bërë edhe me LSI-n, atëherë kur menjëherë mbas skandaleve të LSI-s dorën dhe votuan dhe 3-4 fishuan rezultatin e LSI-s në zgjedhje. Të njëjtën gjë e kanë bërë dhe me plot eksponentë të tjerë, pastaj edhe të partive të tjera, duke ditur që janë të korruptuar, duke ditur që vjedhin dhe megjithatë janë votuar dhe stërvotuar. Kanë votuar dhe njerëz me prejardhje, le të themi, me biografi kriminale, me lidhje me krimin, njerëz praktikisht analfabet në parlament. Shqiptarët nuk e kanë pasur përgjithsisht të lloj problemi. Kështu që nëse ne do presim një zgjidhje, nuk mund të jetë një zgjidhje që do të ndodhi përmes një proteste, duhet të jetë një zgjidhje afatgjatë. Në momentin kur njerëzit do ta ndjejnë që nuk e meritojnë realisht qeverisjen që kanë, kur nuk do ta pranojnë këtë lloj qeverisje që kanë, atëherë do të ndryshojnë edhe gjërat. Për momentin ajo që ne dimë është njerëzit kanë votuar këtë qeverisje, e kanë votuar këtë situatë në përgjithësi, pavarësisht ta na pëlqen apo nuk na pëlqen neve. Atyre që dalin protest ose atyre që e kritikojnë qeverisjen përmes televizionit si unë në këtë rast. Pas diskutimeve që bëm, na mbetet të presim. Unë ju falenderoj që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë për Radio CNN. Faleminderit. Ne do të rikthehemi me tjera informacione. Është hapur ditën e sotme urgjenca e re e spitalit infektiv së bashku me imazherin. Janë 2 fishuar shtretrit. Ministria tha ndër të tjera se do të ketë edhe shtim të stafit të mjekëve dhe kjo pas përfundimit të specializimeve, ndërsa deklaroi vendimin se familjarët nuk do të lejohen të shoqërojnë të afërmit në urgjencë pa lejen e mjekut. Është momenti të ndjekim edhe deklaratën e sotme të ministres Manasiliu dhe rikthehemi bashkë në studio me të tjera diskutime, por edhe të ftuar të tjerë, të cilët vinë në kuadër të minutave të ditarit. Shohim deklaratën e ministres Manasiliu. Është një investim që jo vetëm dyfishon kapacitetet në shërbimin e urgjencës infektivit, realizon disa standarde të cilat duheshin për shërbimin e urgjencës infektiv, që janë dhomat e izolimit, pra për gjithë ato pacientë të cilët kanë sëmundje ngjitëse dhe duhen izoluar e trajtuar në mënyrë të veçantë, krijohen mjediset pritëse për familjarët në rastet e pritjes kur pacienti trajtohet dhe gjithashtu organizohet pra një shërbim sipas standardeve bashkëkohore. Ne këtë vit në QSUT kemi gjithashtu prioritet të përfundojmë spitalin kirurgjikal. Gjithashtu do të vijoj investimi në spitalin e sëmundjeve të brendshme. Do të rikthehemi edhe një herë drejt për drejt tek aktiviteti i Policisë së Shtetit për ta ndjekur për pak fjalën e ministrit të Brendshëm Sandër Lesha. Partnerët tanë amerikanë, si edhe operacioni i djeshëm Lulet e Pranverës, që u krye në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë italian, provojnë spaku 3 vërteta të mëdha. Së pari, ne kemi vullnet të padiskutueshëm. Pra ne duam. Së dyti, ne kemi kapacitete për këtë qëllim, pra ne dim. Dhe së treti, ne kemi mbështetje të madhe në këtë mision, pra ne nuk jemi vetëm. Unë dua të garantoj të gjithë qytetarët e Shqipërisë, të gjithë partnerët tanë, për herë besnik, se qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit dhe gjitha institucionet e tjera janë të motivuar dhe të angazhuara maksimalisht
për të çuar përpara me energji të re të gjitha reformat historike, si ajo e sistemit të drejtësisë, modernizimit të policisë shtetit, vettingut në polici dhe shumë të tjera të cilat janë kushte të rëndësishme për realizimin e krye reformës sonë kombëtare, që është ajo për Europën e vlerave tona. Së fundmi, me lejoni ta mbyll fjalën time duke dalë disi nga tema për të cilën edhe jemi mbledhur. Takimet më të gjata që kam zhvilluar gjatë këtyre ditëve të para të detyrës time si ministri i brendshëm kanë qenë ato me familjet e punonjësve të policisë të vrarë në krye të detyrës. Kanë qenë takime shumë të vështira, ku kam pas rastin të prek nga afër një pjesë të rëndësishme të dhimbjes së këtij vendi. Shqipëria ka tragjikisht shumë heroj të policisë të vrarë në harkun e pak viteve. Nuk e di nëse do të arrin të nxjerrë një foto. Kjo vajza që shikoni këtu quhet Sonja, është fotografuar në zyrën time para disa ditësh. Ajo është vajza një heroj të Shqipërisë. Babai i saj ishte Roland Lika, një punonjës i policisë shtetit që dha jetën në luftë me krimin më 19 tetor të vitit 2010. Pikërisht sot, Sonja mbush 10 vjet. Është hera e parë që ajo jeton një festë të mirë të fill të ditëlindjes së saj, të organizuar nga kolegët e babait të saj, nga ju të nderuar miq. Ajo ka udhëtuar sot nga Vlora për në Dardh të Korçës sipas dëshirës saj për të përjetuar një ditë ndryshe nga fëmijëria e saj përgjithsisht e trisht. Duke i uruar Sonjës jetë gjatë të lumtur, shpreh edhe solidaritetin e plot me familjet e punonjësve të policisë shtetit të rënë në krye të detyrës, si edhe angazhimin maksimal të Ministrisë së Brendshme dhe Policisë shtetit, se do të bëjmë gjithçka që është e mundur për të trajtuar me respekt familjet e herojve të policisë, si edhe për të vijuar me vendosmëri të palëkundur përpjekjet për një Shqipëri më të lirë, më të drejtë dhe më të sigurt. Sa do probleme që mund të ketë policia e shtetit, ajo ka një trashëgimi të rëndë, por edhe shumë të çmuar. Gjaku i derdhur nga 224 heronjtë e saj është një thirrje e përjetshme për besnikëri ndaj qytetarëve të këtij vendi, të cilët i besojnë asaj gjën më të çmuar që kanë jetën dhe sigurinë e fëmijëve të tyre. Dhe përballë kësaj thirrje të përjetshme, ne kemi vetëm një alternativë, të fitojmë besimin e qytetarëve për të mundur që të fitojmë dhe betejat e përhershme me të keqen kriminale të këtij vendi. Faleminderit. Lufta kundër kultivimit të kanabisit është tema e prezantimit të sotëm i Policisë së Shtetit të bashkëpunimi me Guardia di Financën italiane. Kemi ndjekur edhe fjalën e Ministrit të Brendshëm, zoti Sandër Leshaj. Është momenti të rikthehemi në studion e Ditarit me të ftuarën e radhës. Është tashmë me mua në studio zonja Antela Ramosaçaj, mjekët e infektivi, infektologe. Mirëdita, mirëserdhë zonja. Një fluks me viroza astine duke sikur shpesh i alarmojnë qytetarët zakonisht ndodh në këtë periudhë. Çfarë në të vërtetë është dhe sa rrezikshmëri ka, sepse po flitet çdo ditë për 10 raste të raportuara? Tashmë ne mjekët e infektolog që merremi me këto sëmundje, jemi të ambientuar me situata të tilla për arsye se periudha e dimrit shënon edhe një pik virozash stinore të lidhura kryesisht me virozat respiratore, gripe, por dhe jo gripe, por 2-3 vitet e fundit ne kemi përjetuar edhe një situatë tjetër, atë të përhapjes së një infeksioni tjetër, por respirator, siç është fruthi, që tashmë njerëzit e dinë, është folur mjaft gjatë. Kemi më shumë raste me gripe dhe sigurisht saj edhe luftës së madhe që është bërë për rivaksinimin e popullatës gjatë vitit të fundit, rastet me fruth janë më pak se sa vitin e kaluar. Pra, bilanci është pozitiv dhe njerëzit duken të ndërgjegjësuar. Cila është thirrja që bëni ju në këto momente? Në këto momente ne mund të orientojmë njerëzit që në momentin e parë të evidentimit të simptomave të këtyre lloj infeksioneve që po përmendim më lart, por edhe të tjera që mund të jenë në qarkullim të periudhë, sigurisht të bisedojnë me mjekun e familjes, të orientohen se ku mund të drejtohen nëse ka nevojë për vizita më të specializuara, qoftë tek mjekët specialistë të poliklinikave, apo nëse është e nevojshme të orientohen edhe në spitalin tonë, siç është
spitali infektiv të qendra spitalore universitare. Doktoresh, ndonjëherë ka një lloj konfuzioni për të identifikuar ato nga njerëzit. Është virostine, është më shumë se kaq, ndonjë infeksion më i rrezikshëm apo edhe frut. Cilat janë simptomat të cilat duhet i çojnë drejtën e urgjencë njerëzit? Në fakt, kjo nuk është detyra e pacientëve që të orientohen në lidhje me diagnozën me të cilën ato paraqiten. Është detyra e mjekëve, të cilët pasi marrin një histori të kujdesshme nga ana e pacientit dhe bëjnë ekzaminimet përkatëse, mund të vendosin pastaj dhe për trajtimin e tyre apo dhe të jenë të sigurt se çfarë diagnoze mund të paraqesë ky pacient. Nëse paraqet shenja respiratore, ditët e para mund të ngatërohet sidomos gripi me fruthin apo dhe me simptoma të tjera apo me viroza të tjera stinore. Nëse ka një temperaturë, një dhimbje muskuj, shkoll apo edhe shenja të një viroze më të lokalizuar siç janë rufa, të tilla shenja mund të mjekohen fare mirë nga mjeku i familjes, por nëse ditën e 2 të 3 mund të shohin një shfaqje në elementeve në lëkurë siç janë puçrat, atëherë sigurisht që duhet thelluar më tej në drejtim të diagnozës së frutit. Kishte në disa momente panik nga njerëzit, nga opinioni publik edhe për virusin ashtu quajtur AH1N1, madje u foli edhe për viktima. A ka në realitet të infektuar të kësaj kategorie në vend? Këtë vit bëhet fjalë për virusin AH1N1, i cili është një virus gripi. Kemi vite që e kemi në qarkullim, ne ekzaminojmë pacientët me analizat të cilat i dërgojmë në Institutin e Shëndetit Publik, aty dhe evidentohen rastet, nëse dalin apo jo pozitive për virusin AH1N1, është një grip, si gjithë gripet e tjera që kemi pasur gjatë gjithë këtyre viteve pas 2009-s, ku ka ndodhur edhe pandemia me të njëjtin viroz. Normalisht është një virus që gripi A në përgjithësi njihet për simptomatologjinë e tij jo aq të lehtë sa virozat e tjera, por njëkohësisht mjekët janë mirë të orientuar për grupet të cilat mundet që këto viroza t'i kalojnë pak më rënd se sa një grup mosh tjetër apo personat që janë me imunitet më të ruajtur. Dhe dihet që këta janë moshat ekstreme, pacientët të cilët kanë sëmundje të tjera shoqëruese siç është diabeti, tensioni, sëmundje kardiake, gratë shtatzëna, fëmijët e vegjël, moshat e treta, kategoritë vulnerabël, të cilat mund të kalojnë më rënd se sa të tjerë. Megjithatë, sot kemi një lajm të mirë. Janë inauguruar ambientet e reja të urgjencës së infektivit. Për çfarë do të shërbejë dhe sa të shtuara janë kapacitetet nga sot e tutje? Të gjithë jemi të gëzuar sepse normalisht ne do të kalojmë për të përballuar shërbimin e urgjencës në një ambient tjetër i cili ofron më shumë komoditet, jo vetëm për mjekun që do punojë aty, për personelin e mesëm, por edhe për pacientët të cilët do të paraqiten. Është një ambient që ne na krijon mundësi të vizitojmë më shumë pacientë në një harë kohë më të shkurtër, por që edhe të përballojmë më me sukses këto periudha ku dhe fluksi i pacientëve që vinë është më i lartë se sa në një ditë të zakonshme apo kur nuk ka në qarkullim viroza siç mund të ndodhë në stilën e dimrit, por edhe në stilën e verës ku kemi virozat gastrointestinale që zënë një fluks të madh. Fillojnë të vinë një numër më i shtuar pacientësh në urgjencën tonë. Pra, përmirësohet edhe cilësia e dhënies së shërbimeve. Megjithatë, më folët dhe ju, por e kemi ndjekur edhe ne nga terreni dhe materialet tona që fluksi mbetet jashtëzakonisht i lartë. A ka mundësi, kapacitete, burime njerëzore për t'i përballuar këto flukse? Në fakt duhen trajtuar të gjitha hallkat ky problem. E para njerë që duhen ndar urgjencat nga jo urgjencat. Dhe pacientët nëse ka nevojë për një vizitë mjekësore, në radhë të parë duhet të trajtohen nga mjeku i familjes dhe më pas nga specialisti nëse mjeku i familjes e orienton aty. Urgjencat ekstreme pastaj mund të vinë në një qendër terciare siç është qendra spitalore universitare dhe mund të marrin një shërbim aty edhe nga urgjenca jonë. Patjetër që mjekët janë 24 orë, fluksin e kanë përballuar të pacientëve që janë paraqitur, por në bazë edhe të diskutimeve ditët e fundit, ne mendojmë që do të kemi një personel më të shtuar në numër që t'i përgjigjet edhe kapaciteteve të shtuara të kësaj urgjence. E kemi dëgjuar shpesh teksa bëni thirrje dhe i orientoni njerëzit tek mjeku i familjes. Megjithatë duket sikur besueshmëria në Shqipëri për mjekun e familjes është shumë e ulët. A kanë të drejtë njerëzit që nuk u besojnë dhe drejtohen më njëherë tek urgjenca? Mendoj që nuk është e drejtë, sepse mjekët janë të mirë trajnuar, mjekët janë të përgatitur për sa kohë mbajnë atë vend pune, ata janë dhe të aftë të përballojnë dhe në momentin që shohin që një problem
më i avancuar mund të ndodhë me pacientin, apo ka një komplikacion, apo ka diçka që duhet trajtuar spitalor, patjetër që ata janë të lirë ta orientojnë pacientin edhe në spitalet sekondare apo terciare, në mënyrë që të marrin edhe një shërbim akoma më të specializuar. Por minimumin e shërbimit apo të vizitës apo dhe të një trajtimi për kur situata është më së qartë, mjekët e familjes janë absolutisht të aftë për ta përballuar një gjë të tillë. Doktore, unë ju falenderoj që ishit këtu sot. Faleminderit ju. Ne do të vazhdojmë me të tjera informacione duke mbetur tek aktualiteti në vend. Studentët e Fakultetit Juridik në Shkodër kanë dalë në protestë ditën e sotme. Rasti i kavajës, malësisë së madhe, por edhe hyrja e një efektivi të FNSH-s në Fakultetin Juridik të Shkodrës kanë qenë arsye e protestës së studentëve atje. Të ulur në tokë dhe me pankarta në duar, ata ndalin mesazhe të ndryshme. Stop dhunës, stop përdhunimit ishte thirrja e tyre, ndërsa kërkuan që në ambientet e fakulteteve të ketë më shumë kontrolle sigurie. Shkollat tona është përditje më shumë me pakët. Kërkojmë ndihmën e sekuritive e cila për momentin nuk e ka bërë punën siç duhet, ashtu edhe të policisë. Për këtë arsye kemi ardhur këtu që të zgjidhet sa në mënyrë më të mirë kjo keq zgjidhje e kësaj situate. Por ne sot e mrapa do të jemi përditje më shumë me të bashkuar, sepse nuk ja vlen që disa persona që nuk janë të auditorit hinë e dalin sa herë të kanë qef, kështu që ne do të jemi me të bashkuar përditje më shumë. Por si kanë qenë ritmet politike të orëve të fundit në Kosovë? Shtetet e Bashkuara paralajmërojnë masa të reja ndaj Kosovës nëse nuk pezullohen tarifat ndaj produkteve serbe. Përmes një letre, zyrtarë të lartë amerikanë shprehen keqardhjen që Kosova shpërfill kërkesën e Shteteve të Bashkuara. Por kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ritheksoi se taksat nuk hiqen. Pavarësisht paralajmërimit të Shteteve të Bashkuara për të hequr taksën ndaj produkteve serbe dhe të Bosnjë-Hercegovinës, kryeministri Ramush Haradinaj është i palëkundur në qëndrimin e tij. Pas përfundimit të takimit me krerët e shtetit dhe disa ministra të kabinetit qeveritar mbrëmjen e së martës, Haradinaj përsëriti se tarifat do të hiqeshin vetëm kur Serbia të njihte Kosovën. Pra që taksa të mos heket deri njohje. Sa për këtë mu besoj kam qenë i qartë këto ditë do të jenë antarmen, për mu taksa nuk heket deri njohje. Më herët ambasadori amerikan në Prishtinë Filip Kosnet u dorëzoi udhëheqësve të Kosovës një letër të nënshkruar nga 3 zyrtarë të lartë amerikan që paralajmërojnë masa të reja nëse Kosova nuk pezullon tarifat ndaj mallrave serbe. Në letrën e nënshkruar nga Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretarit të shtetit, Laura Cooper, zëvendës ndihmëse sekretarit të mbrojtjes dhe John Erath, zëvendës drejtori për çështjet e Europës në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, shprehet keqardhja për refuzimin e deritanishëm të Kosovës për të dëgjuar këshillat amerikane. Ne kemi punuar për kaq shumë vite për të realizuar një të ardhme për popullin e Kosovës, në mënyrë që ai të jetojë ashtu siç ka zgjedhur, në paqe. Është e pabesueshme që pas gjithë asaj që kemi bërë bashkë, Kosova e vlerëson miqësinë tonë aq ulët sa të injorojë këshillat tona. Atje citohet presidenti Donald Trump, i cili në dhjetor të vitit të kaluar u shkroi presidentëve të Kosovës dhe Serbisë se ky është momenti që dy vendet të bëjnë përpara drejt integrimeve euroatlantike. Zyrtarët theksojnë se me që kërkesat për të pezulluar taksën nuk u morën parasysh, Shtetet e Bashkuara do të ndërmarrin masa që do të prekin edhe partneritetin në fushën e sigurisë. Kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras dhe homologu i tij Maqedonas Zoran Zaev janë kandiduar zyrtarisht për çmimin Nobel për paqen. Kjo është konfirmuar nga mediat shtetërore të Athinës që citoi një raport të agjencisë gjermane të lajmeve DPA. Dy kryeministrat u propozuan fillimisht nga disa grupe të Parlamentit Evropian për kontributin e tyre në zgjidhjen e mosmarrveshjeve shumëvjeçare për çështjen e emrit. Tsipras dhe Zaev u vlerësuan edhe me çmimin Evald von Kleist, të cilin do ta tërheqin në konferencën e 55 të sigurisë në Myny, që mbahet në datë 16 shkurt. Ky çmim jepet që prej vitit 2009 dhe vlerëson zyrtarët që arrin paqen përmes dialogut.
Prokuroria e Landit në Bavari ka bërë gati akt akuzën për një nga proceset më të mëdha gjyqësore kundër trafikut të kokainës në Gjermani, ku janë të përfshirë edhe kriminal shqiptar. 8 persona dyshohen të jenë pjesë e një rjeti që ka kontrabanduar rreth 2 ton kokainë në Gjermani nga shtatori i vitit 2017 deri në prill të 2018-s. Policia e zbuloi krimin rastësisht në shtator të 2017-s, kur në disa supermarkete të Bavarisë së Ulët ishin dërguar kuti me banane, ku ishin gjetur dhe pako me kokainë. Hetimet zbuluan se kokaina mbërrinte nga Ekuadori. Banda hajdutësh që vinin enkas nga Shqipëria hynin në depot ku ruheshin frutat duke rrëmbyer lëndë narkotike. Grupi kontrollohej dhe drejtohej nga Hamburgu. 40 vjeçari shqiptar Alberto K mendohet që ka qenë drejtues, ndërsa 25 vjeçari Klajdi D përmendet edhe si organizator i vjedhjeve. Lideri i opozitës në Venezuelë sfidon presidentin Nicolas Maduro dhe thot se ndihmat humanitare do të futen në vend më 23 shkurt. Juan Guaido kërkon që Maduro të rrëzohet nga pushteti. Deri në vitin 2100, 35% e akullit në Himalaje do t'jetë zhdukur. Pas studimeve për më shumë se 5 vjetë, mbi 200 shkencëtar dole në përfundimin se poli i tretë i planeti do të humbas 30% të akullit për shkak të ngrohjes globale dhe ndotjes së ajrit në rajonet ku Himalajet shtrihen. Një treta e akullit në Himalaje mund të zhduket deri në fund të këtij shekulli për shkak të rritjes së temperaturave, thanë shkencëtarët. Kjo kërcënon dhe lumenjt, që sigurojnë burime uji për gati 1.9 miliard banor. Akullnaja gjigande ka shndërruar Himalajet në të ashtu quajturin poli i tretë i planetit, pas Antarktidës dhe Arktikut. Zona e Hindukush është shtëpi e maleve më të larta në botë, që shtrihen në 3500 kilometra në 8 rajone, nga Nepali në Myanmar. 200 studiuesve të Qendrës për Zhvillimin e Integruar të Maleve, me qendër në Nepal, janë dashur 5 vite kërkime për të dalë në përfundimin se një pjesë e mirë e akujve në Himalaje do të zhduket deri në vitin 2100 për shkak të ngrohjes globale. Deri atëherë, në vend të akullit, Himalaje do të kenë vetëm gur. Përveç bukurisë natyrore, Himalajet janë një aset i rëndësishëm geo-ekologjik, pasi ushqejnë 10 lumenj të mëdhenj. Edhe nëse rritja e temperaturave globale limitohet me +2 gradë Celsius, sërish 50% e akullnajave do të zhduket deri në 2100-ën. Po sipas studimit, përveç ngrohjes globale, edhe ndotja e ajrit po jep ndikimin e saj, pasi zona e Hindukush është një nga më të ndoturat në botë. Studimi sugjeron qeverive të këtyre rajoneve që të ndryshojnë sistemin e tyre të agrikulturës, si dhe të përgatiten që tani për sistemet e kontrollit të përmbytjeve. Është momenti të kalojmë në sport. Një tjetër letër anonime nga Shqipëria, por që këtë herë nuk ndikoi te drejtuesit e futbollit evropian. Pengesat dhe besimi marrë në Kongresin e Romës në A2CNN, Armanduko ka zbuluar prapaskenat të zgjedhjes në ekzekutivin e UEFA-s. Nuk më ka mbështetur Zvicra, më ka dhënë argumentin sepse mendonte që përfaqësues në organet drejtuese të UEFA-s nga rajoni jonë janë shumë dhe si thush kalojnë balancat nga kjo pjesë e Europës. Ajo që ka ndryshuar me 2 vjet më parë, që do të thënë mbase më kanë mbështetur 2 vjet më parë, janë vendet nordike dhe Britania e Madhe, cilët më kanë mbështetur në 100%. Dhe konfirmoni Po, ka shkruar një email anonim të cilin unë e kam nga një adresë Yahoo-je që para 2 vjetësh, po si vjet edhe si vjet, e njëjta gjë, do të thënë pothuajse i njëjti tekst pak më i me një anglisht pak më të mirë se para 2 vjetësh. Nuk jam shumë i sigurt që nuk është ka dërguar? Ja, nuk mund ta di. Nuk mund ta di se nuk është se jam marrë dhe do bëj dhe investigime dhe nuk kam mundësi që ta bëj, por nuk ka emër, i është drejtuar të gjithë federatave europiane. Çfarë thuhet në atë email ose në atë letër? Nuk duhet ta votoni, nuk duhet të jetë pjesë e komitetit ekzekutiv presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit. Për arsye sepse është kështu, është njëri i korruptuar, ka bërë shumë dëme në futbollin shqiptar. Ku diun, një nga akuzat ishte që i ka hequr rrogën një muaj administratës federatës.
ka ndiku në deformimin e rezultatit të Shqipërisë për pjesëmarrjen europiane se Shqipëria se meriton dhe këtë lloj idiotësisht. Nuk do isha dakord me një dënim të tillë sepse aq kohë sa është dënu Skënderbeu po ta zbërthesh dënimin tamam, ka marrë dënim të përjetshëm për mos me luajtur më futboll. Skulptura gjigante e presidentit amerikan Donald Trump ka dominuar paradën e karnevaleve në Itali. Personalitetet e politikës dominuan këtë vit karnavalet e famshme të Viareggio's në Itali. Flota gjigande satirike parakaluan në rrugët e mbushura plot me spektatorë. Një prej krijimeve më interesante ishte ai që e portretizoi presidentin amerikan Donald Trump si një perandor të mirë. Flota e krijuar nga Fabrizio Galli u frymëzua nga loja Warhammer 40.000 dhe kishte si qëllim të nxirrte në pa karakterin dominues të Donald Trumpit. Shumë analistë nxituan të kritikonin Italinë për atë që e pan si homazh ndaj presidentit amerikan. Karnavalet e Viareggio's zhvillohen që prej 1973-shit, duke tërhequr një numër të madh vizitorësh. Mascherata in gruppo di Giampiero Ghiselli. Trofeu BAFTA, një nga çmimet më të lakmuara nga aktorët, punohet ende në mënyrë artizanale. Masat prej bronzi u bë e njohur në vitin 1976, që atëherë realizoi me të njëjtat elementë dhe me të njëjtat mjete artizanale. CNN ka publikuar një pjesë të punës për realizimin e këtij trofeu, e ndjekim bashkë. Ishte viti 1976, kur trofeu i parë BAFTA ju dedikua aktorit Charlie Chaplin. Maska e punuar në bronz prej kësaj dite u bë një nga trofet më të kërkuar nga artistët. Ata do të punonin gjatë gjithë vitit në kërkim të kësaj maske trofe. Por cila është historia e trofeut BAFTA dhe si realizohet ai? CNN ka publikuar një video ku tregohet një pjesë e punës deri në krijimin e plotë të trofeut që sot ndërrojnë aktorët. Forma e pare e trofeut BAFTA daton në vitin 1955, kur Andrew Miller Jones, një producente televizive, porositi maskën tek skulptori Mitzi Canlife si dhurat për një artist. Me kalimin e viteve kjo maskë teatrale tragjikomike nisi të pasuroj me element të tjera artistik. Fillimisht ju shtuan disa simbole në brendësi të maskës, në njërin sy një atom, ndërsa në tjetrin një ekran, për të dhënë idenë e ndërthurjes së dramës me teknologjinë e përdorur nga kinemaja. Maska ka mbetur e njëjta, ajo që u përdor që nga krijimi i British Academy of Film and Television Arts, ose njohur ndryshe BAFTA. Trofeu BAFTA vijon të punohet me dorë në detajet që u përcaktuan që në edicionin e parë të çmimeve BAFTA në vitin 1976 dhe në të njëjtën kompani në West Drayton në Londër. Shohim dhe njëherë bashkë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Rasti i Kavajës, malësisë madhe, por edhe hyrja një efektivi të FNSH-s në Fakultetin Juridik të Shkodrës ka ngritur në protestë studentët. Stop dhunës, prostitucionit dhe përdhunimit ishte thirrja e tyre, ndërsa kërkuan që në ambientet e fakulteteve të ketë më shumë kontroll sigurie. Lulzim Basha nga Bureli bën thirrje për protestë masive pas gardhit të policëve të keq paguar, do të keni hajdutët në qeveri. Në referendumin më të madh popullor që do t'japi fund kësaj qeverie bandite. Haradina i shpërfill para lajmërimin e Shteteve të Bashkuara, taksat ndaj Serbisë nuk do të hiqen deri në njohjen e pavarësisë. Më herët, 3 zyrtarë të lartë amerikanë kërcënuan me masa të reja kundër Kosovës nëse tarifat nuk pezullohen. Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev kandidohen zyrtarisht për çmimin Nobel për paqen. Emrat e 2 kryeministrave u propozuan fillimisht nga disa grupe të Parlamentit Evropian për kontributin në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve për çështjen e emrit.
Zgjedhja në organin më të lartë të futbollit evropian pavarësisht një tjetër letre anonime. Armand Duka zbulon për A2 CNN prapaskenat para zgjedhjes në ekzekutivin e UEFA-s. Deri në vitin 2100, 1/3 e akullit në Himalaje do t'jetë zhdukur. Sipas studimeve, brenda kësaj dekade, poli i tretë i planetit do të humbas 30% të akullit për shkak të ngrohjes globale dhe ndotjes së ajrit. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia jon për Ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram, por edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu.